Një ndër prioritetet e mia të para në krye të Ministrisë së Brendshme ka qenë, është të vazhdoj të jetë trajtimi i dur dhe dinjitos financiar i punojësve të policisë shtetit. Shumë mirë. Deri këtu nuk ka ndonjë kundërshtim. Prej ditës së parë kemi filluar pra ta trajtojmë problemin e banimit dhe i hapëm në korrik rrugën aplikimeve, duke e nisur me 92 banesat e para. Sot janë vetëm 92 përfituesit e parë. Synimi është të shkojmë tek 900 punonjësit e policisë shtetit, të cilët ka nevojë për të pajisur me një banesë. Përfituesit janë të shpërndarë në të gjithë territorin e vendit. Ju faleminderit shumë. Ja tani po vi më njëherë. Çfarë? Grua. Ku bëmë shtëpi? Ha? Baba, ku bëmë shtëpi, baba?